متوتیه دوتیت ایچ دوتیت کارکتریستیک می سیمتوماتولوژی الرژیکه. دکتر ایش دن درکو چیلت یان پولینت ما تشپیش چه شکاکتوین الرژی نستینا نپرام بیرس؟ Poli, neve alergologët për qëllime më të lehta të diagnostikës, polenet i ndajnë në tri grupe të mëdha. Në polenet e pemve të larta, në polenet e barishteve së bashku me cerealet ose drithnajat, si dhe polenet e shkureve. Sa i përket pemve të larta, këtu bëjmë pjesë ahu, bungu, qari, shkoza, plepi, lejthia e tjerë. Këto janë të parat të cilat polenizojnë dhe polenizojnë prej muajit fundit të janarit, shkurti marsi. Ga muaji mars, prill, maj, me pik në fund të prillit ose maji, janë polenizimi nga bari i gjelbërt, si dhe drithnajat, gruri e ilbit të shëra, poa, flokës, atili, shiqet të gjitha. Dërsa në muajin shtator të tor, janë vetëm polenizimi shkureve, është e plantain, lule pelini, e tjerë, ose mugort. Karakteristike është që personi i cili është imunosenzibilizuar, do të thotë monosenzibilizim është senzibilizim nda një alergjeni në një familje të caktuar, paraqet simptomatologji strikt të caktuar në periudhë të caktuar kohore. Dërsa personi i cili është i polisenzibilizuar, do të thotë personi i cili është i senzibilizuar në dy apo më tepër grupe të poleneve të tilla, do të manifestojë simptomatologji në varësi se në cilin grup të poleneve është i senzibilizuar. Prandaj, për neve është shumë e rëndësi që së bashku me biologun të përcaktojmë të ashtu quajturën kalendarin e polenizimit. Do të thotë të përcaktohet se çfarë bimësh kemi të bëjmë në tregun tonë, në mënyrë që të shohim se cila është piku i polenizimit për secilin bimë veçeveç apo secilin grup të poleneve veçeveç, në mënyrë që të japim edhe ato shpjegimet tona pacientëve ose njerëzve të cilët vuajnë nga alergji sezonale, sepse paraqiten në sezona të caktuara. Dhe a kanë manifestimet të njëjta apo ndryshon? Manifestimet janë të njëjta, do thotë nëse kanë të bëjë me konjunktivit, manifestohet vetëm në sy. Kemi pamje shumë interesante, do thotë që manifestohen me skuqje të konjunktivës, skuqje të tilla të cilat nuk e rrezikojnë jetën, kuptimin e rrezikshmërisë së jetës, mirë po janë aq të bezdishme sa që çrregullojnë gjumin, çrregullojnë koncentrimin ditor, çrregullojnë punën, çrregullojnë do të thënë mungesat nga shkolla, të gjitha këto kanë sekvencat e tyre në përditshmërinë tonë jetësore. Nëse manifestojnë përsëri në hundë, thash do të kenë manifestime me teshtima, me kruarje hundësh, ndërsa në pjesët e poshtme të traktit respirator me pengesa, me frymarrje, me bronhospazm, me koll, pastaj me fishkëllima gjoksi e tjerë. Të mos haroj vetëm këtë të them që astma bronkiale është smundja më e shpesh kronike fëmirore, në moshën fëmirore, e cila ndikon, pa tjetër që ndikon në rritjen dhe zhvillimin normal të fëmijut, dhe e cila ka pasoja edhe për ekonomi shtetërore, prandaj duhet të mendojmë shumë seriozisht me këto, për këto sëmundje, sepse një në katër evropian, këto janë të dënat e fundit, më të fundit po flas, vuajnë nga alergjit dhe astma. Do të të shifër shumë e lartë. Ndërkaq për në Kosovë kemi shifra se sa mund të jetë? Shifra eksakte nuk kemi, sepse neve duhet të kemi një databazë, një të dhëna, po që nuk ekziston, dhe duhet të kemi një lidhje të ngusht në mes të profesionistit si dhe institucioneve përkatëse në Ministrinë e Shëndetësisë. Mikroorganizmat e plurit të shtëpis janë krijesa të vogla, zakonisht të padukshme nga syri i njeriut, dhe shpesh pikrish këta mikroorganizma din të rëndojnë shëndetin ton, sidomos të fëmijëve. Përderi sa thash që alergjit sezonale janë vetëm në sezonat e caktuara, në moshën fëmirore, shkaktari numër një i pengesave në frymarrje është pluri shtëpiak. Pluri shtëpiak janë disa mikroorganizma të cilet janë absolutisht të padëmshëm për shumicën e njerëzve. Këta mikroorganizma u shqen nga skfamat e organizmit ton, si dhe nga qelizat e epiteliale të organizmit ton, kështu që jetojnë kudo ku ndodhemi ne. Bëjmë pjesë dëpter, dëfarine, tirografus, akarusiro e tjerë,
janë mikroorganizma që kërkojnë kushte me lagështi dhe me errësirë. Gjithëherë kur pacienti na del alergjik në pluhurin shtëpiak, veprimi i parë i nënës është që thotë që unë mbaj shtëpinë shumë pastër. Nëse ju kujtohet pak më përpara e përmenda teorinë e higjienës, pikrisht pse e mban ajo shtëpinë pastër, ndodh reaksion alergjik në fëmijën e saj. Sepse organizmi i fëmijës nuk vjen në kontakt me mikroorganizmet e vërtetë dhe pastaj fillon e krijon substanca të dëmshme ndaj mikroorganizmeve të cilët janë plotësisht të padëmshëm për shumicën e individëve. Dhe çfarë shenja kanë ata personat të cilët shfaqen? Mund të manifestohen ose me dermatit atopik. Dermatiti atopik është ekzema e fëmijëve në moshën fillestare, në moshën do të thotë që në ditët e para të jetesës. Mund të manifestohet me teshtima, zakonisht nëna thot, fëmiu janë shumë tesh. Mm-hmm. Interesant, doktorish, si qohet 5-6 herë tesh, pastaj fillojnë ditën. Ose mund të manifestohet me bronhospasëm, do me thënë me pengesa, me frimarje. Janë shumë të shpeshta, rreth 40% të rinokonjuktiviteve shëndron në asën bronkiale. Dhe qëfar bëhet për të parandaluar nëse veç ekziston mundësia e parandalimit? Parandalimi shkon në masat të cilat duhet të mbahen, do të thot, veç kur e kemi vërejtur që fëmiu ka reakcion alergjik ndaj pluhurit shtëpiak, duhet të mbahet ashtu quajtur ambienti hipoalergjik. Ambienti hipoalergjik nënkupton një dhomë sa më të thjeshtë në kuptimin që të jetë mobiluar me minimum mobilje. Përveç shtratit të fëmiut dhe një komode të thjeshtë për gjarra personale, nuk duhet të ketë absolutisht asgjë në dhomën e tij. Dhoma duhet të jetë pa tepi, pa perde në dritare, sidomos janë të dëmshme mobilet të cilat janë të mveshura me tekstil, sepse të gjitha këto e grumbullojnë pluhurin shtëpiak. Pastaj, gjithashtu japim kujdes nënës, i themi që të kujdese, që dhomën të pastrojmë me në atë mënyrë që pluhurit të mos fluturojë në ajër. Pastaj të mos përdor kemikale të forta, si që janë kemikalet që përdoren për pastrime në ambjente tona, tymi duhanit, përsëri është një precipitus shumë i dëmshëm, jashtëzakonisht i dëmshëm, të cilën ne vetë mund ta evitojmë, si dhe ndotja ambientit të jashtëm. Përderisa ndotjen e ambientit të brendshëm është në duar tona që ta kujdesemi. Ndotja e ambientit të jashtëm përsëri është në duart e institucioneve tona, komendoj institucioneve tona shtetërore. Për këtë arsye, po them edhe një herë, shëndeti i popullatës sonë varet nga një bashkëqeverisje e mirë e profesionistëve. Neve mjekve, juve gazetare të cilët bën sensibilizimin e opinionit dhe jepni të dhëna të tilla për opinionin e gjerë, po gjithashtu edhe institutet tona shtetërore të cilat krijojnë shtetin. Jo të gjithë njerëzit preken nga alergjit. Sipas studimeve të alergoimunologëve, personat më të rrezikuar janë personat e ndjeshëm, duke kundërshtuar kështu substancat që ndodhen në mjedis, në një mënyrë tjetër, krahas atyre që nuk kanë kësaj lloj reagimi. Nga sëmundjet alergjike, gjithsesi nga reaksionet alergjike, janë të atakuar të gjitha moshat. Me gjithat, alergjit të cilet manifestohen me simptome respiratore mund të manifestohen që në ditët e para të jetës. Neve tashë disa vite që nga 2006 jemi antare dhe të GINA, Global Initiative for Asthma, e cila ka definuar astmën si sëmundje cila prek fëmijën që në ditët e para të jetës. Do të thotë është të i kaluar koncepti që astma bronkiale të të zhvillohet pas moshës 5 vjeqare. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që neve duhet të kemi shumë kujdes, jashtëzakonisht kujdes, në perceptimin e simptomeve të cilat na flasin se një ndryshim i tillë respirator do të jetë ose do të zhvillohet më vonë në astëm apo jo. Tjetër, ka shumë rëndësi thash faktori se sa vjen në kontakt me alergjenin e jashtëm. Sipas teorisë higjienike, që është një ndër teoritë më të reja në lidhje me konceptin e zhvillimit të sëmundjeve alergjike, alergjit po manifestohen gjithnjë më tepër te fëmijët të cilët rriten në kushte më të mira higjienike. Prandaj as pak nuk është e rastësishme që alergjit kanë përfshirë në hartën e Evropës
më së shumë të shtetet e zhvilluara, si që janë shtetet skandinave, në të cilat 80-90% të popullatës kanë manifestime alergjike. Këto janë të dhënat më të reja të cilat janë publikuar në 2014, do të thotë vitin e kaluar, në librin Global Asthma, Global Atlas of Asthma. Gjithashtu, në shtetet e mesdheut, kjo përqindje është dikun 30-40%. Nuk presim që shifrat e tilla të jenë më të vogla dhe në shtetin tonë. Pse? Sepse, sidomos, vitet e pas luftës, kemi një ndotje jashtëzakonisht të madhe të ambientit e jashtëm, si dhe mënyra jonë e jetesës e cila ka kaluar gjithnjë më tepër në ushqimet e shpejta, në ushqimet e industrializuara. Do të thotë, këto veset këqija, të cilat në shqeqim të parë në duken si evropianizim ose shkuarje ka Evropa, kanë ndikuar që të vije deri tek rritja e shpërcisë së sëmundjeve alergjike. Neve nënat, duke tentuar që fëmijët të rrisim në kushte sa më të mira higjienike, kemi bërë gabimin tjetër. Nuk i kemi lejuar fëmijët tonë të rritin natyrshëm. Do të thotë, sistemi ynë imunitar duhet të kontaktojë me mikroorganizmat vulgar të ashtu quajtur, të cilët e zhvillojnë sistemin imunitar në drejtim të ashtu quajturave limfociteve T helper 1. Janë disa limfocite të cilat nuk shkojnë në drejtim të alergjisë. Përkundrazi, në të tilla raste zhvillohen të ashtu quajtura T helper 2 qelizat, të cilat janë qeliza tipike për manifestimin e sëmundjeve alergjike. Prandaj, në shtetet e zhvilluara, është bërë interesant një fenomen që fëmijët kanë filluar që t'i qojnë rreth 2 orë në stalla të fermerve, në mënyrë që organizmi i fëmijët të tyre të vijë në kontakt me mikroorganizma si dhe me ambientin të pasur me mikroorganizma të vërtet, në mënyrë që më vonë të mos vijë deri te zhvillimi i sëmundjeve alergjike. Suksesi i diagnozës shënon dhe suksesin e mjekimit, prandaj e rëndësishme është që në kohë të vijë diagnoza alergjike, duke dalluar kështu substancën që sistemi imunitar e njeh si të rrezikshëm. Ekzistojnë metoda të ndryshme në diagnostikën e sëmundjeve alergjike, që të gjitha këto metoda aplikohen absolutisht në trevat tona, jemi mirë që ndrojmë në këto aspekte, duke filluar nga testet e kutane, skin prick testet, që janë për një varkë të pneumoalergenëve, për trofo alergen, pastaj testet kutane ose provokative për alergji medikamentoze, për alergji në insekte e tjerë, dërsa teste më pak të rrezikshme ose të parrezikshme për jetën janë testet in vitro me anti IgE specifike, të cilat aplikohen në laboratorët tona, do të thotë me anë të metodës ELISA, ose RIA testi që është përdorur më parë në institut. Mirë po, përderisa e fundit është më shtrejt, më kushtueshëm e tjerë, këto me metodat ELISA për caktimin e IgE specifike mund të aplikohet fare, të më thanë, në mënyrë të përditshme, edhe tani më nuk është tem tabu asë për pacientët tanë. Shpeshherë pacientët vinë me qëllimin që ta bëjnë dhe kanë fituar një shprejhje, po du me ba testin e me gjak. Du me thanë që janë teste serologjike. Mund të bëhen, mund të aplikohen për një grup të madhë të pneumoalergenëve ose inhalatorëve, si që tash. Mund të aplikohen për alergjit nutritive ose ushqimore, mund të aplikohen për alergjit në medikamente, mund të aplikohen për alergjit në insekte. Do të thotë janë metoda shumë precize, të cilat pastaj neve alergologëve na mundsojnë që të vazhdojmë ose që të programojmë trajtimin e sëmundjes tek pacientët tanë. Këto janë seti diagnostik i standardizuar nga Allergopharma Gjermane. Do thotë, jemi duke punuar si pas standarde evropiane të standardizuara. Ky është skin prick testi ose testi i thjesht kutan i cili realizohet brenda 15 minutave. Mund të realizohet nga mosha 5 vjeçare deri në moshën 55 vjeçare. Është test i thjesht, kushton lirë, edhe realizohet tash për 15 minuta. Na flet për polenet e ndryshme, për plurin shtëpjak, për zbukthin e kafshëve, si dhe për sporet e mikrave. Për shembull, këto janë reagentët të cilët qiten
unë ju kësha demonstruar me shumë qef të dikush se si realizohet, sepse me të vërtet realizohet jesht edhe kushton dirë, nuk kushton shtrejt. Ky është testi diagnostik i lëkurës, përbëhet prej testit negativ, testit pozitiv, në mënyrë që me pa ndryshimet në lëkur, to janë alergjenet ndaj poleneve të ndryshme, ky është pluri shtëpiak, ky nga zbukthi kafshëve, edhe kjo diagnostikon sporit e mykrave. Realizohet në regionin e parallërës, sa më tepër që të kemi reagent në setin diagnostik, aq më i mirë është një test. Duhet të jetë distanca në mes të alergjenve, në mënyrë që të mos konfluojnë me zveti, edhe fillon me nga një pikë në secilën prej regionit përkatës. Realizohet thjesht, është i parezikshëm për jetën, kushton lirë, për 15 minutave në 95% të rasteve e marim do të thotë rezultatin e saktë. Se cili alergjen e ka, të me thanë, emërtimin e veçantë, shambull, birkë, gjuna anglezë, ose aldër, është poleni i pendhe të lartë, lithia, pastaj vinë shkurit, ka shumë rëndësishë si realizohet këtë test nga në alergologut. Gjdo alergjen duhet të theres me anë të lëndësitës përkatëse në mënyrë që të mos kemi veprimin e alergjenit ose bartin e alergjenit prej një respik në pikën tjetër në mënyrë që të jeti sakt. Tani lexohet testi, do të thotë pas 15 minutave, mirët pambuku, pastro çdo alergjen veç e veç, mënyrë që dhe mos konfluon pikat me zveti. Ky test është negativ. Shini këtu është histamina, për shembull histamina tregon me një papullë edhe me një eritem përkatëse. Ky është test i realizuar mirë, sepse e kemi triasin e Lewisit, do me thëmë papula me, erën, me eritim e përkatëse edhe ndjesin e kromës. Nuk kemi në asë një vend në gjashëm reagim të tilë, po që se du të kishim dikun tjetër, atër du të aqyshim testin pozitiv. Sa më te për vende që del pozitiv testit, temi që pacienti është i polisensibilizuar, si që thashe dhe më parë, dërsa nëse ndodhë vetëm në një vend, atër është i monosensibilizuar. Në këtë rast testin e kemi negativ. Doktoresh, nështë gabimi më i madhë është se shpesh ka nga tresa mes alergjisë dhe virozave të stinës. Mirë po, cili është ndryshimi mes këtyre të dyjave? Ndryshimi i numër, në vërtet ndryshimi bazik është temperatura. Temperatura subfebrile ose febrile. Çka do të thotë kjo? Nëse kemi qoftë viroz, qoftë infekcione bakteriale, do të kemi sëmundje të manifestuar me temperaturë. Nëse nuk kemi ethe temperaturë, kjo veç kalon në domenin në alergjisë. Prandaj, po them edhe njerë, nëna, nëse sheh që fëmiu i saj vazhdimisht manifeston sëmundje të cilat i përngjajnë gripin, por nuk është gripi vërtet, atëherë duhet të drejtohet në drejtim të alergologut. Apo thënë më thjeshtë, nëse brenda 2 javësh simptomet e tilla nuk i kanë kaluar fëmiut, automatikisht duhet të diferencohet në drejtim të alergjisë. Ndodhe dhe një fenomen i cili absolutisht po është shumë i gabuar në praksin tonë të përgjithshme. Mjekët tanë, duke tentuar që të mos se trajtojnë fëmijën me antibiotik, shpesh përshkojnë dhe po japim ilaçe në bazat bimore. Pikrisht këta fëmijë të cilët kanë alergji në polene, do të acarojnë simptomatologjinë e tyre me marrjen e shërupëve në baza bimore dhe shpesh ata më kthehen me bronospazm, do thotë me pengesa në frymarrje. Prandaj po them edhe një herë, një sugjerim i përgjithshëm për mjekun e praksës së përgjithshme dhe pediatrin është që gjithherë ta dërgojnë fëmijën tek alergologu në mënyrë që të diagnostikohet situata. Alergjit mund të mjekojnë shumë mirë. Dhe thot, fati shumë i mirë është që kanë mjekim adekuat. Nëse është fjale për plurin shtëpjak, du të mjekohet me substanca farmakologjike,
të cilat do ta zvogloj reaksionin alergjik në kuptimin e mbajtjes së jetesës në kuptimin normal, do të dhënja e antihistaminikëve, kortikosteroidëve, inhalat, forma të ndryshme. Dhe sa është gjatë kjo mjekim apo? Në periudhën kur e ka atakun, do të thotë atakun e precipitimit të reaksionit alergjik, ndërsa ajo që duhet bërë në trajtimin etiologjik të sëmundjes është imunoterapia. Imunoterapia që nga që 2 vite, do me thënë, është si form, është deklarata evropiane në lidhje me imunoterapin, prandaj në këtë aspekt ma nuk duhet të pastur absolutisht më dyshe, që kanë ekzistuar disa më dyshe në kuptimin profesional dhe profesionistët tanë, është deklarata në bidhënje në imunoterapi si e detyruar si terapi etiologjike trajtimit të sëmundjeve alergjike. Si pas ekspertve të alergoimunologjis, akoma sot nuk është e mundur të përcaktohet me saktësi shkaku i këti, thënë ndryshe gabimit të sistemit imunitar. Por ajo që ka tashmë është e patjetërsushme, është diagnostikimi me ko i sëmundjeve alergjike në mënyrë që pasojat e jenë të vogla si për individin, familjen, ashtu dhe shoqërinë.